sot përfundoi punimet seminari 31 ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, ku një numër i konsiderueshëm i studiuesve nga vende të ndryshme të botës dhan ndihmën e tyre në fushën e albanologjisë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Leonat Shehu. Në Prishtinë sot i mbylli punimet seminari 31 ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, në të cilën morën pjesë afro 100 albanolog nga vende të ndryshme të botës. Drejtuesit e seminarit thanë se gjatë këtij seminari ishin avancuar kurset e mësimit të gjuhës shqipe për studiues të huaj, në mesin e të cilëve kishte arbresh nga Italia, si dhe studiues nga Gjermania, Rusia, Kina, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vende të tjera të botës. Në ceremoninë përmbyllëse të punimeve të këtij seminari u tha se kjo është një ngjarje rëndësishme shkencore e kulturore për Kosovën dhe shqiptarët në Ballkan. Ai është bërë pjesë e pandashme e jetës shkencore e politike të Kosovës. Rektori i Universitetit të Prishtinës Ibrahim Gashi tha se seminari vazhdon të ketë një rol të rëndësishëm për kulturën, arsimin dhe gjuhën shqipe dhe si i tillë është shëndruar në një simbol të madh për shoqërinë në Kosovë. E them këtë për faktin se në kohët e errëta të regjimeve të cilat ne kemi kaluar, ky seminar na ka shërbyer si një portë e ardhë përmes cilës ne i kemi shpalosur vlerat tona si shoqëri dhe si kom. Duke e pasur mundësinë që përmes kontakteve me ju ta njohim botën dhe të tjerët të na njohin më mirë. Prandaj ardhin tuaj tradicionale në Kosovë e konsiderojmë si kontribut dhe nderë të madh që i bëhet shtetit të Kosovës dhe Universitetit të Prishtinës. Për çka ju falenderoj përzemërsisht. Drejtori i seminarit Bardh Rugova tha se seminari si veprimtari tradicionale ka dëshmuar sukses në disa fusha. Në fushën e arsimit, në fushën e shkencës, në fushën e kulturës dhe në fushën e integrimeve të si të shtetit të Kosovës, ashtu edhe të albanologjisë në Evropë. Dhe mendoj se në këtë kuadër ne kemi arritur të bëjmë një përparim progresiv nga viti në vit, përfshirë edhe edicionin e si vjetëm. Seminari si vjetëm kaloi edhe në shenjë të shënimit të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare është themeluar në vitin 1974 dhe është mbajtur rregullisht deri në vitin 1999, kur është ndërprerë nga autoritetet sërbe. Në vitet 1995 e 1996, sesionet e këtij seminari u mbajtën në Tiranë, ndërsa nga viti 2000 seminari është rikthyer në Prishtinë. Studiuesit e çmojnë atë si një ndër projektet më frytëdhënëse për zhvillimin e gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.